Të gjithë dim që papagajt janë zoj që mund të flasin njësoj si një njëri, por a ju ka vajtur mendja për një sorë që të flasë? Ashkëm. Ashkëm. Të gjitha ta njerëz që pan sorën duke folur si papagall në pendik të Turqisë u mahnitën. Videot e sorës Shakir teksa fliste u bën një nga videot më të shikuara në mediat sociale. Ahmet. Babacım. Aşkım. Aşkım. Sora Shakir, e cila u shpëtua nga sulmi i maceve endacake nga një qytetar në Pendik, i habiti ata që e pan duke folur si një papagall gjatë procesit të trajtimit të tij shëndetësor. Vlen të përmendet se Shakir, krahët e të cilit ishin dëmtuar dhe nuk mund të fluturonte pas sulmeve të maceve, përsërit gjatë gjithë kohës këto fjalë: Ahmet, Shakir, dashuria ime, babai im. Si rezultat i përhapjes së videove të shpërndara në media sociale, imazhet e sorrës Shakir thën rekordin e shikueshmërisë dhe morën një vlerësim të madh. Ahmet, Shakir, Ahmet, babacım, aşkım, Shakir.